familjes time, të familjes Alimula, në emër të shoqatës mbarkomtare Bytyçi, Tiranë, Prizren. Dua t'ju dhuroj certifikata mirënjohje grupit Ardhmeria e Gjakovës dhe grupit të vallëve që është emëruar me emrin Alimulaj. Grupi i vallëve në grupin e Ardhmeria Kosovës sot man emrin Alimula. Përshëndetje, faleminderit të gjithë. Nëse më lejohet dy fjalë. Bacali i Joni ishte shembull për breza. Ishte shembull që duhet me desh njëri tjetrin, që duhet minimumi një tjetrit, që duhet me vazhdu për paren. Na hala mundohem me vazhdu për para me këshillat e tine. E di se ai fizikisht nuk kom me neve, po shpirtnisht prej sinel dhe prej sila o këna shikon. Atër ju faleminderit shumë, faleminderit, respekt. Besoj është një portret, është një portret që brezave duhet transmitohet, që kultura e tine, aktiviteti tine, mënyra se si ai shkëmbej eksperiencat me ju, do të jetë një vazhdimsi. Faleminderit shumë, respekt.